Shqipëria ka sot më shumë se kur nevojë për shpresë. Edukimi i mirë i nisë është shpresa më e madhe e vendit tonë dhe investimi më kyç për këtë të ardhme, duke ndalur largimin e trurit dhe të forcave të reja dhe më krijuese të shoqërisë në radhë parë. Largimi i rinisë dhe mbyllja e shumë degëve të studimit në universitetet në mbar vendin, që ju e ndjeni si askush tjetër, është një plak shumë e madhe. U duhet ofruar të rinjve tanë më shumë shpresë dhe alternativa edukimi dhe punësimi. Shqipëria ka nevojë për brain gain dhe jo brain drain.